Best Western Premier Ark Hotel, një model për turizmin shqiptar. I pari hotel premier në Shqipëri, nga rjeti prestigjoz Best Western International. Ky investim i ri grupit Shiaku, një model suksesi për arkitekturën e veçantë, shërbimin, standardet dhe cilësinë. Vendodhja strategjike farepran aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza, një zgjidhje ideale për ata që udhtojnë për biznes apo për të pushuar.